Mitrovica ka qenë ndalesa e fundit e kryeministrit të Kosovës një herë shkreu të PDK-s Hashim Thaçi në kuadër të fushatës zgjedhore, duke e konsideruar edhe si një qytet heroik. Thaçi kërkoi nga qytetarët e Mitrovicës një tjetër mandat për të vijuar misionin për zhvillimin e vendit. Thaçi premtoi investime të fuqishme edhe në minierën e Trepçes, një nga më të mëdhat në Ballkan. Ne kemi ndryshimi dhe kemi dalur në misionin e ri për të shpallur luftë pa punësisë. Ne leadershipi Partisë Demokratike të Kosovës kemi fituar shumë betejë dhe më të rënda, të lirisë dhe pavarësisë. Ne do të fitojmë edhe betejën dhe luftë kundër papunësisë dhe të krijojmë 200.000 vende të reja të punës. Ndërkohë, kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, në ndalesën e tij të radhës në Gjilan, nuk la pa hedhur akuza të forta në drejtim të kryeministrit Thaçi. Haradinaj tha gjithashtu se të gjitha premtimet, si për pagën prej 1.000 euro, ashtu edhe për zhvillimin ekonomik e gjithë të tjerat, janë projekte që do të realizohen nga qeverisja e tij. Nonin tim qeverisës, edhe kur e kom pas fillu 2004, besoni, i kom pas dy qëllime. E para, kjo të rejë me u zhvillu dhe dini që kom pas njerë saj të rejëve në qeveri. Me tje qëshor, mos jet një vot për të kësë. Të dielën bëhen zgjedhjet e parakohshme parlamentare në Kosovë, ndërkohë që heshtja zgjedhore hyn në fuqi ditën e shtunë.